Lirimit po i thojshe bandit e kështu. S'menoj që është bandit. Ndëgjo se gazetarët, mediat edhe analistat janë vlerë. Çdo shoqëri. Po të pëlqen gjuha aty nga çka? A kanë gjuhën e rëndë? Po tash ta veç ta përfundoj. Po, po. Çdo shoqëri në botë është e varfën pa gazetar, analist edhe media. Nuk ka fjalë. Po a gazetarët, analist edhe media do të me kanë të gjithanshme. Jo të njanshëm. Se? Nuk është e ndershme ti çdo natë, gjithë ata analistë i shohësh, ku e vetmja shënjestra është Albin Kurti, edhe mu po më duket që ma shumë janë ka, ka vujnë prej Albin Kurtit, sepse që janë ka vujnë prej asaj që... Mos nashta është kjo që, domethonë, pak a shumë media, ju, ju kanë gjujtë edhe Vetëvendosja media, se po menojnë që krejt mediat janë me, me PDK-në ose me LDK-në. S'është qashtu, e kanë gabim. No nuk po them ato po tregohen vetë. Ja, s'është ashtu, është Po jo se ti kur nëse në çdo media, në çdo debat, televiziv, çdo emision. Po jo. Prej moderatorit deri te paneli. A di pse kanë gabim se unë mendoj që roli i medias është me kon gjithmonë në opozitë vend. Po, kështu ka ndodhur, kështu ka ndodhur kur ka qenë kryeministri Hashim Thaçi se ti e di që ka dalë afera Pronto. Aferën Pronto s'e kanë zbulu Vetëvendosja, kanë zbulu gazetarët. Sigurisht. A është, a është roli i media me ju drejtu me Albin Serbia, budallë, gërnaqa, me shajta diaspora. E, apo tash. Budallë s'pajtojna me thonë as ty se leje kryeministrit. Se ajo është, po mendoj, niveli i ulët, po... Jo, po thamë dhe të, unë e pajtona shumë edhe me Lirimin, edhe me Beratin, edhe me çdo gazetar, çdo media, që e shpalos një të vërtetë. Po, se Lirimi përndryshe, po besoj që tash nashta edhe kanë me shpall, është ndër gazetarët më të mirë në Kosovë, investigativ. Qështu po thujnë burrën, s'e di. Për mua është e kundërta. Pse? Vallahi. Nuk është... I ka bo do zbulimet në u, se do. Ka pak i ka bo, ka pak. Janë spekulime ti, s'janë të vërtetuna, s'kanë kurrfarë baze. Pse? Po s'po del kurgjo hala deri sot. Që me kompaninë Noa, që është po, sa kompani... Po s'kemi kurrfarë gjykimi, kurrfarë është, alo. Unë uroj që... Ja, ka fillu prokuroria, do, me për... Tash kryetarin e ri të, të Mitrovicës të Jugut, Faton Peci ka pas fillu do. Ministri më i mirë, i kohës pas luftës. Po veç i ka fillu do, do e timi jo, tash të fillu, ndryshe me fillu, ndryshe me gjetë po diçka po veç domethonë, po, punën e tij po e ndjekin gjithë. Ta kanë fillu kundër Albin Kurtit, po, po s'mund me gjetë kurgjo. 4 vjet në pushtet, ose tash po bëhen 5, hala nuk po flitet që bleti disa hektar toka, villa, biznese. E mi një pyetje ti më ta bën. Çka nëse smuhet për shembull Albin Kurti në fushat burr? Edhe mjek, hipotetikisht pyetje. Thojnë ka nevojë për nëse a di den dim ti. Se kemi pas njerëz që kanë thonë ja veshkën Hashimit ja ti. Çka kishe bën për Albin Kurtin? Nëse e shkon... Po, nevoja, po. Me dhuru gjak apo çka? Me veshkë, kur e varë gjaki? Pa tjetër. Gjak ja për dhonë? Pa tjetër. Po, a? Pa tjetër. Mu e fjallën veç? Po, e boj fjallën. Se na i prej, na i bojna cupë, za e dita na me bo mos mu veç që e Albinit. Jo, dhe t'ja qenë jo Albinit në veç shkajnë shtina në spital. Bravo, da. Hey, kur të kum vetë me kom po dal, me dalë në emision, ty të ka pëlqy një njeri, që e ke po në emision tamin edhe ke thonë që e ke po në emisione tjera, sigurisht, një luftar i vërtet. Edhe më ke thonë, unë e kisha dalë me këto, unë thash një herë, është e vërtet, po ai është bo mo si i shpijës, edhe e vërtet është që është luftar i vërtet, edhe e dojnë njerëz shumë, po thash mos po bëhet e tepër. Unë e du çdo çdo luftar të këtij vendit, edhe për mu janë heronj, edhe ata që kanë vdek e këta të gjallë. Se edhe këta kanë bo një, një heroizëm të pashoq, cilët në rrethana të ndryshme, kushte pa kushte, kanë shprehë vullnetin e dëshirën, edhe i kanë dalë zot këtij vendit. E pse pse e do Musën kaq shumë, snajperistin? Po unë thash që e du çdo luftëtar të vendit. Po edhe Musa është një kontribut dhënës shumë i madh, i cili ka ardhur nga Amerika. Edhe me ato rrëfimet e tija, si me thonë, ma ka marrë edhe zemrën, se më ka prek thellë edhe në emocione, po edhe nga ajo që kom pa nga Musa, kom kuptu shumë se edhe si shtet, ju kemi mbet borxh shumë njerëzve, si që është edhe Musa Smajli. A e ftojmë? Sonte e kena bashkë, ta kena bo si surprizë. Me këta ti më të mëdha, faleminderit. Musa Smajli, snajperisti i Kosovës me neve sonte, do të gjiti e presmi. O, oh, mirë mbrama. Çka më burr kështu? Më shtine mu vesh, mas ju bona të... A je si je? Ja, Allah, po pas ka kris ndaj san. A je dile mirë si je? Luftëtar i lirisë. E njeva si fole Ditë e përpara, o. Te e ke që do. Po gjallë të burr. A tu në shkaj ti? Po, po, po. A të lënë me Musa dhe atë rri. Ministër a mujtë, a je mirë, a si je? Edhe mirë. Faleminderit shumë që erdhe.